Temperatura deri në 33 gradë Celsius dhe rreshje shiu. Mësoni si do të jetë moti ditën e sotme. Moti do të mbetet me kthjellime në mëngjes dhe vranësira në shtim mesatare deri të dendura, të pasuara me rreshje shiu me rrebeshe në zonat malore, pjesërisht zona e ulët pasdite. Temperaturat në mëngjes do të luhaten nga 15 në 19 gradë Celsius. Vlerat maksimale do të jenë padyshim 28-29 deri në 33 gradë Celsius në zonën e ullët dhe bregdet. Era do të jetë me drejtimin jug perëndim me shpejtësi 7 metër në sekond dhe dalgëzim të forcës 3 ballë në det të hapur.